Dhe do të thonë ke pas mbështetjen e familjes gjatë gjithë kohës dhe ka qenë familja ajo që të ka orientuar drejt futbollit apo jo? Të them të drejtën, po. Mos kishte qenë familja ime, unë zbesoj se desha këtu me ju sot, sepse ata kanë mbështetjen më të madhe për mua. Mbështetja më e madhe vjen nga familja, nga shoqëria dhe pastaj nga të tjerët. Ato më kanë, si të them, Po, ju kanë mbështetur më kanë vazhdimisht mbështetur deri në fund, po. dhe vazhdojmë besoj Dhe vazhdojmë, vazhdojmë. të ju mbështesin. Vazhdojmë. Cilat janë ëndrat e tua si eri dhe gjatë gjithë kohës, më thonë, je duke punuar, por sigurisht ke caktuar ndonjë synim tënd se ku do të arrish. Ku e mendon veten, për shembull, pas 10 viteve? Ëndra ime e parë ka qenë çdo herë të vesh i fanellën e Shkëndijës, jurat kuqezi tek ekipi i parë i Shkëndijës seniorët, por në Evropë do të them se brenda 10 viteve mund të jem dikund nga Spanja ose Gjermania ose Italia. Besoj se mund të zhvillohem si lojtar, kam potencial, besoj se kam potencial të jem ndonjë lojtar më i madh për në ekipet e mëdha dhe besoj se do të bëj më të mirën time për të arritur atje. Sa të rinjve këtu në vendin tonë, se duke marrë parasysh se ka pas edhe shumë të rinj para teje, me thonë të cilët me të vërtet kanë treguar potencial, kanë pas kapacitet, mirë po, disi si nuk ju janë hapur rrugët për të deportuar në Evropë. Po ka shumë të rinë dhe besoj se ka shumë potencial tek liga jonë, po jo vetëm tek liga jonë, por të gjithë lojtarët që ka janë të Maqedonisë së Veriut dhe besoj se ka shumë potencial dhe me vetbesim, me përkushtim të plotë, me punë dhe besoj se kanë arritur gjithçka, sepse kemi edhe shumë talenta këtu në Maqedoni dhe besoj t'ju arrim qëllimet një ditë. Shpreton që do ta veshësh fanellën e Barcelonës? Besoj se po, shpresoj. Këto janë Cili ëndra. është lojtari që ti e ndjek e ke idol? Idoli im është Cristiano Ronaldo, më pëlqen stili i tij sepse është një lojtar shtat lart dhe i shpejt në kohën e tij kur ishte në Manchester United, më ka pëlqyer shumë si i vogël e kam shikuar shumë dhe kam marr mësim prej atij, frymëzim për të punuar më shumë, më pëlqen stili i tij lojës, besoj se edhe unë kam një stil të tij të lojës. Lionel Messi jo. Jo. Edhe pse cek e Barcelonën, Po. mendova që për shkak të Messit e pëlqen, do të thonë, je Jo. pjesë Jo. e tifos të Barcës. Mirë, je në shkollë si të shkojnë mësimet, meqense je Po. 15-16 vjeçar, je pse në shkollë të Po, mesme shkollë të tani. mesme. Dhe ke kohë ti përkushtosh edhe shkollës, por edhe futbollin ndërkohë, njëkohësisht. Po, kam kohë edhe futbollin njëkohësisht, po tani për tani jam shumë i fokusuar me futboll dhe ndonjëherë normal mund ta la anësh ndonjëherë shkollën, por të them të drejtën, përkushtimi për futboll nuk e kam 100%, po e kam 200%. Besoj shumë e dua futbollin. Besoj se një ditë do arrij aty ku kam bërë. Çka pas shkollës së mesme, mendon të vazhdosh në fakultet apo të përkushtosh 100, do të thonë ashtu siç thotë 100% futbollit? Të them të drejtën se kam menduar akoma këtë gjë, por e kalimin e kohës ndoshta do e mendoj dhe besoj se do jem më shumë i fokusuar me futboll. Cilat janë ato metodat, ato taktika që ti përdor më tepër gjatë një ndeshjeje? Por të them të drejtë, unë kam një stil të veçantë sepse nuk hi shumë në rrezik minutët e para të ndeshjes, luaj thjesht, E ruan veten, e ruaj domethënë. vetë po për minutët e tjera dhe luaj thjesht futbollin, kam qejf të luaj me të parën, me të dytën normal dhe kur më vjen shansa për dribling, normal dribloj dhe shutoj. E kam shumë një
një stil ndrysh. Pason apo je vetanak? Jo, të them drejtën, pasoj, jam ekip kolektiv, jam luaj lojtar kolektiv. Sigurisht. Dhe kam një ekip loja është ashtu, domethënë, kolektive. Ekipore. Po, si fitoj ekipi për mua është njëjtë. Po. Cili numër, domethënë, mban në fane dhe je sulmues, mbrojtës, mesfushor? Unë jam sulmues qendror, por në reprezentacionin e Maqedonisë jam sulmues krahu. Domethënë, në reprezentacion. Po. Reprezentacionin e Maqedonisë e mbaj numrin 7 dhe në klubin futbollistik Shkëndija e mbaj numrin 9. 9. Po. Domethënë, te golit i je atje te Kosovë. Sulmues. Po. Por të është donë mundësia në njerë të jesh edhe faktikisht në mbrojtje? Po, shembul, kena pasur raste në Kupën e Maqedonisë. Dhe aje gjindë, më thonë aty, po, pasi që po. Thu që ke qenë gjithmonë sulmues. Po. Sa e vështirë është në, të jesh, më thonë, të fokusosh tek sulmi, mirë po, ndërko, duhet të vendosin në mbrojtje, sa mund gjindësh aty. Është